është kërkesa konstante nga aleatët ndërkombëtar, e cila për muaj me radhë nuk po merr epilog. Presioni ndaj Prishtinës për riorganizimin e zgjedhjeve në katër komunat veriore u shtua pas pajtimit që lista serbe pati të marrë pjesë në to. Nisma e qeverisë së Kosovës për peticion nuk po gjen zbatim, ndaj rruga e vetme mbetet largimi vullnetari kryetarëve. Ata në realitet duhet me kapërcy vetveten për shkak të interesit publik dhe duhet jepen ndërheqje e cila kishte me qenë rruga më e shkurtër për të arritur deri te zgjedhjet dhe krijimin e institucioneve me legitimitet plot. Edhe një avokat pohon se heqja dorë nga mandati duhet të kërkohet prefekteve verior, por jo si detyrim nga ekzekutivi. Një bisedë konstruktive me aspektin politik, me qeverinë edhe opozita, këtu duhet të tregohen të matur dhe në konstruktiv në raport me kërkesat e bashkësisë ndërkombëtare dhe të hapat rrugë procesit të zgjedhjeve të cilat besoj që do të jenë përveç se legjitime edhe legale. Nga PDK-ja që udhëheq me zveçanin e Zubin Potokun thanë gjatë javës se nuk kanë në plan të kërkojnë diçka të tillë partijakëve të tyre. Partia Demokratike nuk i thot ligë kryetarit të komunës se vetë është pore për demokraci, se çfarë do duhet bëme. Zgjedhjet e jashtëzakonshme të 23 aprilit u fituan nga shqiptarët pas bojkotit si nga kandidatët, ashtu edhe nga votuesit serbë.